أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجد Falëndërimët i takojnë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu në falëndërojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Dërsa selamët, salavatët për shëndetit e mira mi pengamberin më të zxedhër Muhammedin aleyhi salatu vë selam, bi shokët e ti besnik, bi familjen e ti të ndërshme, bi gratë e ti të pastërta, të gjithë muslimanët e se të ndjekin rrugën e ti me të mira dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Në ndëruar vezër, do të vazhdojmë me lejnë Allahu të bareke vë teala në vargun e komentimit të fjalëve të Allahu të bareke vë teala. Kemi ngellë në surën al-Baqara në ajetin 112 për ta fillu ajetin 113, i cili ka kontekstin e lidhur njëri me tjetërin, pra është një tematik. Ajetet të ndëruar lezër e pamë se vinë në aspektin historik dhe vinë në aspektin e drejtimit të drejt për drejt. Pra, shpeshar Allahu të bare kjo vëtë në kalzon Kur'an për dikani cili tani më nuk është. Dhe shpeshar ndërhin mrena kontekstit historik për t'ju drejtu muslimanëve drejt për drejt. Dhe nga kjo form Kur'anore, than djetarët se ajetet e jehudive, pra tematika për jehudit dhe tematika për krishterët, realisht është ligjërim për muslimanët. Që ata mos të binë të njëjtën, që ata t'i ruhen asaj për të cilën kanë ra dhe në kanë gabuar të tjerë. Andaj neve kur të lexojmë këto ajete dhe do të vazhdojmë nga ajetin 113 flet pikërisht për krishterët dhe jehudit dhe vazhdon tematika, neve nuk guxojmë që nga kjo të mbesim në kontekst në dimensionin historik, por se duhet ta kuptojmë ibret, vajz, këshill, porosi për neve. Andaj pa ndonjë parathënie neve do të vazhdojmë nga se tematika është shumë e ngarkuar. Allahu te bareke ve teala përmendën në surën Al-Baqara ajetin 111 dhe ajeti 112 se jehudi dhe krishterët than nuk hinë gjennet posa i cili është jehudi, than jehudit, dhe than krishterët posa i cili është krishter. Allahu Gjellewala u këndërvi atyre duke u than kjo është fantazi e tyre dhe për këta duhet cilin prov fakt, ata nuk kanë cil prova. Pasta në fund Allahu të bare kjo e tala tha nëse jeni të sinqert, pra nëse sinqerisht e besoni këta, sinqerisht ju mendoni se kjo është kështu, atër du cilni prova. Pastaj Allahu Gjellewala reagoj me ajetin 112 ku tha jo, çdo kush i cili i bindet Allahu dhe përsos veprën e ti me mirësi, dhe than djetarët se përsosja e veprës bahët me ndjekin e Muhamedi sallallahu aleyhi sallem, vërtet ki njeri du ta këtë shpërblimit e Zoti vetë. Pra nuk është çështja me adresa, me terme, me identifikime të ndryshme, por çështja është me bindje ndaj Allahut te bareke ve teala. Dhe tha në fund Allahu Gjellewala ata s'kan frikë dhe nuk kanë nga çka të mërziten. Tani mbajmë në këtë kontekst nga se duhet për ajetin 113. Vazhdon Allahu Gjellewala me të njëjtët njerëz, me të njëjtat mashtrime dhe manipulime dhe i zbulon disa prej gjërave të cilat muslimanëve u angërkonin shpirtin me fjalë. E Allahu te bareke ve teala e ngushlon Muhammedin alayhi salatu wasalam dhe shokët e tij se nuk është krejt ajo çka e thon ata prej të jashtmës, ashtu është edhe brenda. Shikosh çka thot Allahu te bareke ve teala. Ajeti 113. Wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay. Than jehudit, krishterët nuk janë në asnjë send. Than komentatorët, pra as të vërtet, as rrug drejt, kur gjo hiq. Arab kur thojnë lej se alashej, nuk është në kur gjo hiq, e kanë përqëllim ketë kotije. Pasat e të Allahu Gjellewala, ve kaletin nësara, lej se t'il jehudu alashej. Dhe krishterët than, jehudit nuk janë në kur gjo hiq. Pra, jehudit kanë thonë për krishterët, krishterët janë pa fe, pa rrug, pa kur gjo hiq. Dhe njëtë krishterët kanë thonë se jehudit janë pa fe, pa të vërtet, krit në kod. Thotë Allahu te bareke ve teala, wa hum yatluna al-kitab. Dhe dy grupët e lexojnë librin. Cilin libër? Palat e parë,
e lexon Tevratin e pala e dit Injilin. Kedhalike qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kështu kanë dhënë edhe ata që s'kan dije sikur fjala e tyre. Do ta shohim kush janë këta të zot, s'kan dije të sa di ka thujt Allahu xhallahu ala, thot Allahu te bareke ve taala, fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah. Allahu është ai i cili do të gjykon mes tyre ditën e kiametit, fima kanu fihi yahtalifun. Në ato meselë të cilat ata janë përça. Kjo është ajeti 113 i surës El-Bakara. Surja El-Bakara të ndëruar lezëre përmendëm, shumë fletë për jehudit, shumë fletë për krishtarët. Dhe këta e theksojmë për sëri, kjo tematik s'ka arë për ta, ata kam baru, ka arë për neve. Andaj tani djetarët dhe që i khrisamët i mije, shpeshe e thekson, nga se njeri u të murët mishkumendja se po ata kanë kalu e kështu me radhë, shpesh herë djetarët të ndërvenojnë se kjo është qërtim për neve. Nga se këta për të cilët po fletë Allahu te bareke ve teala kanë ndru jetë. Allahu xhelala do t'u hap atë çka e kanë merituar. Fillimisht kanë përmend djetarët në këtë ajet shumë prej meseleve. Mesela e parë të ndëruar vëllezër është për çfarë flet ajeti. Pra, një kuptim i përgjithshëm i asaj se çfarë ka në këtë ajet. Kanë thënë djetarët, al-ma'na, kuptimi i përgjithshëm i këtij ajeti është se jehudit i kanë shpallë për pabesimtar të krishterët, dhe të krishterët i kanë shpallë për pabesimtar jehudit. Kjo është çështja e parë. Pra ajeti i përgjithshëm kuptohet kështu. Ajeti në mënyrë përgjithshme kuptohet kështu. Jehudit kanë thënë krishterët janë pabesimtar, qafira. Dhe të krishterët kanë thënë për jehudit janë qafira. Thotë Allahu xhallahu ala, dhe dy palët e lexojnë librin. Jehudit e lexojnë Tevratin dhe të krishterët e kanë lexu, pra nësarat e kanë lexu Injilin. As në Tevrat, as në Injil nuk shkruan se kush i shkon pas Musait është pa fe, dhe as në Injil nuk shkruan, dhe as në Tevrat nuk shkruan se kush i shkon pas Isaut është i pa fe. Andaj Allahu jela wa hum yatlun al-kitab. Dhe ata, megjithëse thonë kështu, e lexojnë librin ndryshe. Pra në libër është ku ndryshe, dërsa thonë ndryshe. Pasetë të Allahu Gjelluara, kështu njët, këdhelik, kështu njët, kanë thonë, ata të cilët s'kanë dije, kush janë ata të cilët s'kanë dije, kanë thonë djetarët, shumit e dërmu se djetarëve, janë arabët, të cilët s'kanë libër, pra s'kanë pos pengamber para Muhammedit sallallahu aleyhi sallem, kështu kanë thonë njët, për kanë thonë njët, për komplet të trepalt. Pro kurejsht, arabt, kanë thonë për jehudit janë pa fe, për krishtet janë pa fe, dhe kur ka harë Muhamedi a.s. kanë thonë janë pa fe. Pra, Allahu te bareke ve teala këtu, qëfar zbulon dhe zërë? Sa është e vërtet ajo që ka shfaqet prej unitetit të këtë tjerët jashtë a muslimanve? Ata gjithë mund e shfaqin vetën të unifikuar, të me mendimet njësume, me qëndrimet përbashkëta. Allahu xhela thot nuk është ashtu. Nuk është e vërtet. Ata ka mundësi mu unifiku kundër juve, por brendin e tyre nuk është e vërtet kjo. Ata dhe Allahu te bareke ve teala, jehudit i thanë krishterve sjeni me fe, krishterët i thanë jehudive edhe ju sjeni me fe, dhe arabt ju thanë krejtve ju sjeni me fe. Andaj arabët e kanë di çka besojnë jehudit, dhe e kanë di çka besojnë krishterët, dhe kanë vazhdu me adhuru puta. Madje, kër janë taku jehudit me të arabët, paras arjes Muhammedit alayhi salatu wassalam, i kanë kërcënu se kur të vjenë pejgamberi i fundit, kena më ju luftue. Kur të vjenë pejgamberi i fundit, kena më ju luftu. Me argumentin se e kanë pas të shkruar në Tevrat se pejgamberi i fundit do t'i rënon kreta putat që ekzistojnë. Por ata nuk e kanë bënë në llogari se prej putave të se do të rënohen janë edhe putat e tyre. Pra, arabët adhuronin put klasik, ndërsa ata adhuronin puta me kuptime, me amana të ndryshme. Andaj kuptimi i përgjithshëm të ndëruar vëllezër është se krejta miletët të kaluara, popujt të kaluar, pra e kanë shpallë për pabesimtar njëri tjetrin. Dhe kjo është kur njeriu është në errësira. Çdo njeri e shpall tjetrin për të gabuar. Dhe kësaj ajete të ngjashme vëllezër kanë ardhur edhe në ajete të ndryshme. Andaj kemi përmendur se ajeti ajetin e sqaron.
Ka orë në surën El Hajj, ajeti 17, thëtë Allahu të barek e vëtë ala, inë në ledhina amenu, vërtet e datë sëtë kam besuar, wa ledhina hadu dhe jehudit, wa sabiine dhe sabiin, dhe nësarat dhe me gjusët, wa ledhina eshraku dhe atat sëtë kam bo shirk, inë Allah jafsilu bejnë hum jo me l'kijame. Allahu dhe të gjikon me zgjithve ditën e kiametit, inë Allah ala kulli shejin shahid, Allahu është dëshmitar për çdo sen. Krejt që ka foli njerëzit, që ka mendojnë, që ka gjikojnë, që ka hamendsojnë, që farfej e besojnë, se si përla ndër mjët veti. Krejt Allahu gjelej i përqel këto, i din këto, si cilin e din Allahu të barek e vëtjala. Gjithashtu ka harë në surën Sebe, ajeti 26, të Allahu të barek e vëtjala, kull, je gjma'u bejnëna Rabbuna, thumme jeftahu bejnëna bil haqqi, wa hua l-fettahu l-alim. I ka thënë Allahu të barek e vëtjala, Muhammedit alaihi salatu e selam, thuaj, o Muhammed, Allahu do të na bashkon të gjithve, Rabbuna, nga se Zoti është i të gjithve. Që kemi përmenë se nuk egziston popull që si beson Zotit, po egziston mënir se si ata e manifestojnë këtë besim, dhe kjo pasaj quhet e hak edhe batil. Kjo është feja, nga se fej në gjuhën e shëriati do me thonë rrug, se si ti hec, nësa krejt e besojnë Allahun të bare kjo e tjala. Thetë Allahu gjela, thuaj u Muhammed alayhi salatu e selam, Allahu do të na mbledh të gjithve, Zoti jonë do të na mbledh të gjithve, pastaj do të gjykon mes neve. Këto polemika që ka janë në dunja, dhe zër, Allahu do t'i thotë si cëllë ti e ke pas mirë, do t'i jap shpërblimin, do t'i ke pas keq, do t'i jap dënimin. Wa huwa al-fattahul alim, thetë Allahu të bare kjo e tjala, Allahu është gjikuesi i dishëm, nuk gjykon me padrejtësi, por me drejtësi të plot. Kjo është vëzër meselja e parë, dhe se ne kam përmenë djetarët, se krishterët kam botë të këfir jehudit, jehudit i kam botë të këfir të krishterët, arabët i kanë shpalë të gjitha miletet batil. I kanë shpalë të gjitha miletet batil. Kjo është meselja e parë. Meselja e dytë ndërruar, vëzër, kanë thonë djetarët, ku është meselja që neve në drejtojtë Zotin këta jetë? Pra thamë, në gjdo ajet ku fletë për jehudit dhe krishterët, fillimisht e kuptojmë që kanë bëha ta, dhe ku është pika e kritikës, po pasaj duhet me dalë, me këtë ajet ku përna dërgon neve Allahu të barë kjo tëra. Qka përna thot neve Allahu gjelore, kërna përna e cilë këtë mesele. Andaj djetarë kanë përmenë shumë vrej, të sharime në këtë mesele, kanë thonë djetarët se, vëgjhut të ubihi fi qaulihi të ala, këndi i qortimit për neve në këtë fjalë të Allahu të barë kjo tëra, cila është, wa hum yatluna al-kitab, ha, wa hum yatluna al-kitab, dhe ata e lexojn librin, dhe ata e lexojn librin. Përbashkuesi mes krishterëve, nasara, jehudive dhe muslimanëve, se sa kanë ardhur me Kur'an nga Allahu te bareke ve teala në krye me Muhamedit alayhi salatu wasalam, cili është përbashkuesi në histori, wa hum yatluna al-kitab, ata kanë libër që e lexojnë. Pra, jehudit kanë libër, dhe është Evrati. Pastaj kanë ndryshu. Nësarat e kanë pas Injilin dhe kanë ndryshu. Dhe këta e kanë ndryshu më të madhe. Këta kanë ndryshu tepër të madhe. Andaj në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur kanë ardhur dy jehudi muxhiku te Muhamedi alayhi salatu wasalam për një amoralitet të cilën kanë kryer, Muhamedi alayhi salatu wasalam ka kërkuar Tevratin. Dhe në Tevrat ka ekzistu ligji i Zotit, hak në përputhje me Kur'anin. Dhe me këta është argumentu Shejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullah, se Tevrati është më pak i ndryshueshëm se sa të krishterë. Për çfarë arsye? Sepse jehudit janë më fanatik, janë më këmbgulsa, janë domthonë që i përmban me më përpikshmëri të vetës, janë më fundamental në atë çka e bëntoj, pra janë më thelbësor dhe më bazor në meselet e tëre. Andaj, e përbashkëta e këtja jetit me muslimanët, cila është, nga se ka edhe jetit të nxajshme, si e përmendëm në surën El Hajj, jeti 17, Allahu krejt të miletit i ka mledhë aty me një vend. Në ajetin 17, të surës El Hajj, Allahu i ka shti me një vend. Musliman, jehudit, sabi int, të se të kanë qenë para kësaj adhurus të yjeve, i ka shti krishterët, dhe me gjusët zjarputista.
Kreti ka fut me një ajet. Lexoni ajetin e 17 të surës El Hajj. Në fund Allahu xhallahu ala dhe i ka shtij edhe mushrikët, të cilët kanë as libër as kurrë. Dhe në fund i ka thënë se Allahu gjikon me zgjidhje. Allahu gjikon me zgjidhje. Tani këtë ajet ku është e përbashkëta, ata e lexojnë librin. Pra ata e lexojnë të parë Tevratin, Injilin, që ka thonë pengamberi a.s. Mesmeje dhe Isau, të s'ka pengamber. Pra pejtë Isau, deri ardhën e Muhamedi a.s. s'ka pas pengamber. Vula pengamberis është Muhamedi a.s. Ka thonë djetarët, ej, ennehum të ammedu l'kedibe wa liftira e kullu feriqin alë l'akhar, ma akeunihim ja lemune bi kedibi ma dhehebu i lej. Ka thonë djetarët se, gjdo njëra prej grupës, krishter dhe jahudi, e kanë synuar rrenën kundër palës tjetër. Dhe ata me gjithë dije, pra ku e kanë mor dijen, në Tevrat. A shkruan në Tevrat për shembull, kushdo që i beson Isaut, alayhi salatu wasalam, si pejgamber dhe i shkon pas atij, ai është pa fe, a shkruan kështu? Nuk shkruan. A shkruan në Injil se kush i beson Musait, ai nuk është i pa fe? Nuk shkruan. Nuk shkruan. Por ata këtu janë armicuar dërmjet veti, ma di jehudit, atë shumë kanë insistu se Isau nuk o për nga mërë, alej salatë e selam, dhe se kanë dasht me vra, dhe kanë mendu se kanë vra e Isau në alej salatë e selam. Atë nga dhe në djetarë, feluku u fit dëawa, el batile, u e te kellu mbi malej se alej i burhan. Ka dhe në kjo që kanë do të jehudit dhe krishterët, është pretendime të kota të zbrazura dhe të folurit pa dije dhe argumentë. Shikalla u të bare kjo vëtara, kuja u tërheq musliman me vërejtjen. Libër kanë pas ata dhe kini dhe ju. Me gjithë librin pranishëm kanë ra në kësi gjëra. Kushtë e përbashta, vëzër? E përbashta se njëti ndodhe dhe umetit Muhammedit a.s. Kretë këto senet këqia që kanë ndodhe në umetit në Muhammedit a.s. Prej përplasjeve, armitsive, kotsive, diskutimeve të kota, ndjekja të huajve, marja si model e njerëzve të kot, mahnitja pas përparimeve dhe civilizimeve të huaja. Ekstumera, ka rrjedh vëllezër. Se ata s'kan Kur'an, po kanë Kur'an. Dhe lexojnë Kur'anin. Megjithë këta ndodhe kjo. A do shikoj Allahu te bareke ve teala thot: "Wa hum yatluna al-kitab." Të e pas librën kanë rraçë këtu. Që i vije se insani është i ngjajshëm në histori. Ai e ka librën dhe vjen kundërtën e asaj çka shkruan libër. A është kjo gjendja reale e umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Po, wa hum yatluna al-kitab. Dhe në këtë dunjan dhe lexohet Kur'ani Allahu te bareke ve teala, një Kur'an lexohet, një tat shkronja, një tat zanore, pra për shembull, nuk ka mithle qaulihim, s'ka dikun në botë Kur'an, mushaf, që për shembull i devion edhe zanorët, që nuk ka mithli, po ka mithle, që shka arë që të në këtë ajet, 113, sure Bekara, shikon këtë dunjan, shëtitu, e gjenë njëtën ajet. Pse nuk ndodhë modifikimi? Pse nuk ndodhë unifikimi? Pse nuk ndodhë përbashkimi? Nga sa Allahu te bareke ve teala na e përshkruan në përmjet ngjarjeve të historive të kaluara se njerëzit nëse e lexojnë Kur'anin dhe e lexojnë fjalën Allahu te bareke ve teala dhe me gjithë ata japin përparësi tekave të tyre, do ndodhë kjo që ka ndodhë mes tyre. Me miliona njerëz janë përqahë. Me miliona njerëz janë vrarë. Me miliona njerëz kanë thonë, jo veçun e internet, kjo i ka thonë, jo veçun e internet. Dhe kjo i ka ndodhe umetit Muhammedi s.a.sallem, që shka arë në hadith, nga pengamberi a.s. Jehudit janë nda 7 grupe, krishtero 72, umetit Muhammedi a.s. ndahat 73. Edhe më shumë, edhe më shumë. A me ka thonë djetarët, se kjo është prej gjërave të kodat të cilat u ka ndodhe, atyre, ka thonë djetarët. Dhe në këtë ajet ka qortim për ata të cilët polemizojnë dhe përplasën nga umeti Muhammedit alayhi salatu wassalam, megjithse një libër e kanë të cilin lexojnë, ai është Kurani. A ndodhe njëjta? E njëjta. A ka në Kur'an, po ju kallëzojnë ana juve për një histori, po për juve s'vlen? S'ka mundsi. Nuk ekziston asnjë ajet në Kur'an që Allah i qorton jehudit e që ajo më zvleje për neve. Nuk ka, nuk egziston e që i kërësam dhe mi më anë që të ketë dë një ajet. Ma dje thot, shumica Kur'anit të pezulloj. Por gjdo ajet, ku ka zbit për jehudit? Kam bo kështu. Për krishter, kam bo kështu, ajo vlen për neve. Cilin kanë vlen për neve?
shumë për juve kanë mi bot njëta. Shumë për juve do të bin dhe do të rëshqasin në gjërat e njëtet sa të kanë ra ata. Thonë disa për djetarve, fe huna tuskebul abaratu bima gjenahu të asubu fi dini ala ghalibil muslimin. Thonë disa për djetarve, kjo argumenton se ajo që ka u ndodhë muslimanve prej fanatizmit në pjesën dërmuse të muslimanve është e njëta pjesë e fanatizmit që ka ndodhë atyre. Që vëzër, si janë hasmëru ata, janë armicu ata, kanë mu armicu edhe umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj ti e gjenë gjdo djetar një histori, merë lezoj historien, gjdo djetar një histori pas brezave të para, dhe da gjesh se përveç shpjegimit të ilmit, të Kur'anit, hadithit, të islamit, të imanit, dhe ta vajton dhe dhe ta qan për qarën e muslimanve. Gjdo alim në gjdo shekull do të qanë, ma dje jo shekull të shekull është i madhë, në dekada do të qanë për qarjen e muslimanve. Dhe gjdo njani për i tyre pretendon se unë jam ai cili përbashkoj umetin e Muhammedit a.s. Por Allah u gjelë neve nga të regon ku bashkohet umeti. Cili është përbashkimi? Wa hum jetlu në lë kitab. Pa u këthi të Kur'ani, në botë kuptimet të Kur'anit, qësh i ka zbrit Allahu, qësh i ka kuptu Muhammedi s.a.s. s'ka mund t'i mu bashku umeti. Nga se gjdo autoritet jashtë a Muhammedi s.a.s. dhe ta diskutoj njërzit. Apo? Pro cilë është autoriteti fundit se njërz, nëse e kuptojnë se a i ka thonë qështu e që s'ka në mundësimi dalë kërshit, cilë është a i autoritet? Muhammedi s.a.s. Apo njëri ju përshemu, sa do që e respekton dikan, sa do që e qmon dikan, e ndëron dikan, e shesi autoritet, fundja mundet me u diskutu dit, prej ditve autoritetit ti. Cili është ai njeri i cili zguzon njeri mja diskutu? Muhammed a.s. Andaj imam Maliku ishte një dit prej ditve nga saj kasin edhe imam i Medines, ishte pran gjamis për nga mirit a.s. dhe gjithashtu në kohën e ti pat disa prej përqarjeve, tësat u ardhën nga pjesë të tjera të muslimanve. Tha, çdo fjalë që e thot dikush, mendim, qëndrim, pozicion, e kështu me ra, krejt janë të mundshme mu konë tamam dhe mos mu konë tamam. Illa sahibe hadhel kabr, përveç që ti që tu në vërshka, e boni me shenë ka pejgamberi a.s. që ki në vërshka, Muhammedi a.s. ki kur thoje diçka dhe e kuptojmë se qështu e ka thanë, s'ka më dikush i mi dalë kërqia tina, a.s. A në dhe zërë Allah u gjelën këta jetë, ku për në thirë neve? Në thirë në Kur'an, por me kuptimin e Muhammedit a.s. Wa hum jetlu në lë kitab, dhe ata e ledzonin libri, dhe ata e ledzonin dhe zërë. Të vratë dhe zërë, libri Allahot. Injilje libri Allahot. Pse nuk i ka bashku? Sepse e kanë kuptu me tekat e tëre. E kanë kuptu me tekat e tëre. Sikur që sot musliman, nëse e kuptojnë Kur'anin me tekat e tyre, a kanë mundësi më përbashku? Ska mundësi. Andaj e shetë njani thot, në Kur'an nuk shkun që i ka gjenet. Ju kanë rejtë o gjallar. Që? Andaj dhe zërë, mësë më këthit e Muhammed e Sram, kështu ndodhin. A qëtë ridel thot, në Kur'an për shembull, nuk shkrun më falë namazi 5 vakt. Nuk shkrun. Për dhe zërë, në zërin këto. Nuk shkrun në Kur'an. Jo veç në botën ku flasim gjuhën tonë, po edhe në botën arabe. Ofanziv dhe hujum i madh me tregu se në Kur'an nuk ka detyra. Nuk ka detyra, nuk ka ngarkesa, nuk ka. Është këtë çka duni ju, për çefët e juve. Kjo vëzër qysh ndodhë të konë Kur'ani pranishëm, nga se njerëzit e lexojnë Kur'anin, por e komentojnë Kur'anin me tekat e tyre. Andë ka nërë disa të transmitimet sa avë, që ka nga Hudhejfja, radiallahu anhu arda, se do djenë një kohë, qysh kemi luftu, se Kur'ani është i Allahut, kam pas problem me Arab, a është pi Allahut, a nuk o pi Allahut, gjithashtu do të vjen një dit që do të luftojmë për kuptimin e ti. Dhe Shekhu Lusamun të imi e thot, dhe tër umeti, pas vdekes Muhammed a.s. luftojnë për kuptimin e ti. Madjen kone Abu Bekër e Siddikut, ka luftu Abu Bekër e Siddikut për me kalzu që kjo aje që shtu kuptohet. Shumë njani prej Arab dhe atje, ju ka thonë muslimanve, se mu e Muhammedi a.s. ka thonë vasijet në testament më kalon, kur të vdesune, ti vazhdon. Dhe Abu Bekri është mirë me ta.
Shumë prej mendimeve dhe se kanë janë shpik pas Muhammedit alayhi salatu sallam e kanë përçuar umetin e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Andaj prej porosive të cilat neve i nxjerrim nga ky ajet për umetin e Muhammedit alayhi salatu sallam, cila është se përbashkuesi ka ekzistuar edhe te ata, ekziston edhe tek neve, por se ai duhet kuptohet me sytë e Muhammedit sallallahu alayhi wasallam. Andaj ta pejgamberi alayhi salatu wassalam se mu më zhdojnë Kur'ani dhe me të diçka tjetër prej urtësis. Kanë thonë komentatorët se urtësia është suneti Muhammedit alayhi salatu wassalam. Andaj shikone në analizat praktike në fush, çdo njeri cilin nuk e beson hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, me çka delaj si fe prej Kur'anit? Del me këtë këtë gjëra. Pra, ai elementi, muri i cili t'len në fejnë e Muhammedit alayhi salatu wassalam, dhe s'le me dalë prej binarve, cili është hadithi. Pra, sytë e Muhammedit alayhi salatu wassalam që që lezojnë Kur'anin, e jotë na që shkena mundësi me lezu ata. Andë t'i eshe qdo njeri për shumë dhe lezojnë një ajet, kupton diçka për ti. Vjeni tjetër, kupton diçka për ti. Dhe të ta shohim në fund të ta përmendim fjalën e Sheikhut Islam Tejmije se ka mundësi njerëz me polemizu rreth një ajeti, rreth një mendimi, çdo njëri më ia çillu ka pak, ama komplet çka kuptohet për ajetin është komplet jashtë fjalëve të atyre, jashtë mendimeve të atyre. Andaj kanë ardhur shumë prej ajeteve tjera të cilat thirrin në përbashkimin dhe unitetin e forcave të muslimanëve, për shembull ka ardhur në surën Ali Imran ku thot Allahu te bareke ve teala: وَاَتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ju kapuni për litarin e Allahut të gjithë dhe mos u coptoni. Qysh ndodhë coptimi? Me kuptimin e pavarur në Kur'an. Kushdo që e qelë Kur'an e thotë, une vetë e lexoj, vetë e kuptoj, do të vjen me një fejtë e re. Dhe s'ka mundësi me kuptue qysh duhet. Nuk e një gjuhë në arabe, nuk e një qysh kanë perceptu sahabët. Allah dhe Shekhu Islamu Tejmije për shembull te fjalë Allahu te bareke ve teala bel yadahu mabsutatani, dy dorët e Allahut janë të shtrira. Asni arab thot nuk ka ardhe Muhamedi alayhi salatu sallam me i thon në Kur'an pas ka shirk. Apo kush u kon çaj me dëshirë të flak merxu Muhamedi alayhi salatu sallam më shumë se Ebu Jehli? S'ka pas Ebu Jehli, Umeje ibn Khalaf, Ebu Lehebi. Ata pisi ka arë Muhammedi alayhi salatu wassalam, deri sa ka ndrujet, tanë koha ju ka shku që shmerdzu këtë njeri. Dëshmon historia. Tho që i khulisa më të imie, ata si kur ta kuptonin nga Kur'ani, këse kanë kuptu Kur'ani dhe zër shumë ma mirë se sa plët për njerët zësët nuk e njohin gjune e Kur'ani. Ata kur nuk e kanë kuptu nga Kur'ani se ku thua dorë Allahut o shirk. Si kur ta këshin kuptu ja këshin zonë kokën. Nuk shenë kur anë ko shirkë. Ftyra Allahut. Apo ekshtë më ratë. Pra vëzër, kuptimi, perceptimi e Kur'anit ka një grumbull të elementeve. Kryesoria të rëcile ashtë me kuptu që ka kuptu Muhammedi s.a.s. Kjo e përbashkon umetin. Për ndryshe, umetin Muhammedi s.a.s. s'ka mundësi me u bashkua. Gjithashtu ka arë në surën El En'am, ajetin 159, ka thënë Allahu të barëke vë tëra: inë lëdhine farraku dinehum vë kanu shia'an leste minhum fi shej. Shko kja ajet, subhanallah i ladhim, ajetin 159, surja 6 më radhë, thëtë Allahu të barëke vë tëra: ata të cilët e kanë përqa fejnë të tëre dhe jëmba shia'an grupe leste minhum fi shej, ti o Muhammed alayhi salatu wasalam ski të bësh me ato kur gjon. Parashtrohet pyetja, pse e ka fut pejgamberin alayhi salatu wasalam midis porçarjeve të njerëzve? Si, nëse në Kur'an vlezë vehet argumenti në kontekst. Fath Allahu te bareke ve teala, krejt ata të cilët janë porçar në fenë tyre, siç oli me vetën, dhe janë shndruar në grupe, ti o Muhammed alayhi salatu wasalam s'ki të bëjsh me ta kur gjo. Kjo aje qka argumenton? Kush i përbashkon njërzit? Ente. Se ti në përqarët e njëzve s'ki faj. Faj kanë ata që s'kanë artë të ti me u përbashkue. Andaj kanë janë pajtuar djetarët se nuk ekziston popull, grumbull gjenerat, një brez i njërzve, të cilët janë unifikue në mendime dhe qëndrime
si sahabët e pejgamberit alayhi salatu sallam. Me cilin argument? Se ata nuk i kanë dal as grimë sa ma e vogël Muhammedit alayhi salatu sallam. Hiç. Me njëherë pas vdekjes sahabeve kanë ndodhë përqarjet. Se kanë dal njës kanë thonë, tamam, Kur'anin e kena, e kuptojna vetë. A në shikohë dhe zërë, Allahu gjelë në shumë reajeteve banë me isharet, madje tekst, se nëse doni përbashkimin a Kur'anin e keni, qysh duhet me kuptu, si pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ka arë surën El An'am, ajetin 153, dhe Allahu te bareke ve teala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Thuaj se kjo është rruga ime. Në Kur'an rruga ime vjen në dy emra, për emri Allahut dhe për emri i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra rruga ime e Allahut dhe rruga ime e Muhamedit alayhi salatu wasallam, thotë Sheikhul Islam Taymije, dhe dyjat janë të ndërlidhurat në mënyrë të pandar njëra me tjetrën. Pra kur thuaj rruga Allahut, ke thonë rruga Muhammed alayhi salatu wasalam. Kur thuaj rruga Muhammed alayhi salatu wasalam, ke thon rruga e Allahu te bareke ve teala. Andaj mone me në ligj, nëse kjo është prej rregullave. Nëse çysh ta kuptojmë, nëse dikush ka dal nga rruga e Islamit, megjithëse ai lexon Kur'anin dhe flet në emër të Allahu te bareke ve teala. Shikoni sa e thekson Muhammed sallallahu alayhi wasalam. Sa e shpjegon hadithin. Sa e shpjegon fen me fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Andaj të gjithë orientalistat janë pajtu se nga Kur'ani, nga një grumbull i madh i Kur'anit, na s'kemi frikë, nga se ka interpretim i cili mundet me përku me kohën bashkore. Por vepra e Muhamedit alayhi salatu wasalam, jeta e tij e përditshme, s'ka mundësi më bëhet ujë, nuk bëhet interpretim. Për shembull, a ka mundësi dikush, ja një shembull, a ka mundësi dikush me ardhmën a kallëzu kështu, me thonë, shiko, armitësia e Muhammedit a.s. me migjallarët e vetë s'ka egzistu. Ja, nëse përgjënështon historia. Pra, aja rrëk me migjallarët e vetë. Ebu Lehebi më vëzër, më agje ka. A di shqipje agje. Ebu Lehebi, avdhavi Abdullahit. Nëse dikush shkon largë, e mundohet me ikë emocionit, apo. Ja, që shka mundësia i mu pas rrëk me agje. Me agje nuk ka rrëk, vëzër. E kjo nuk është dhire për mu rrëk me agjallarë, me agjallarë. Se ka pas haqën shka pa besimtar, s'ka besu e ka luftu Muhammedin alayhi salatu wasalam. Por Muhammedi alayhi salatu wasalam s'ka mundësi dikush me ja interpretu këta në një kand i cili përputhet me vetveten e tina. Pse? Muhammedi alayhi salatu wasalam ka lexu Kur'an mallkimin e Ebu Lehebit. Mpasi ka vdekë Ebu Talibi, migja i tij tjetër, e kanë pyet njerëzit, Ebu Talibi ku shkon? Ka thonë zjarr. A mund është me interpretu këta dyqish? S'ki mundësi që me interpretu e. A ki mundësi me ja interpretu luftat Muhammed e Salatu Selam? Me tha Muhammed e Salatu Selam s'ka dalë në Bedër. Nuk e vërtet ajo që ka dalë në Bedër. S'mun është, e fakt historik. Se s'ki ku me ikë misaj. A mund është me thonë Uhudis eksiston? Ja ba, nuk eksiston Muhammed e Salatu Selam, nuk e ka bo Uhudin. Po dhe zre ka bo Bedrin, ka bo Uhudin. Djetarë kanë polemizu sa është numri ekspediteve të Muhammed a.s. Dhe kanë thonë mbi 36, dhe kanë thonë mbi 46 ekspedite sa i kalëshu për nga mbire a.s. me urdhën e tina. Këta interpretohen, s'kanë mundësi më interpretohen. E kanë përsëllim, a interpretohen, a kanë mundësi më paracit kishë ndryshe janë. Jo, dhe zë. Jo, të që që mohon luftën e Uhudit, dhamë të kanë thi për nga mbire a.s. Kush mi thaj dhamë të muë? Të nejtë mu më thimë dhamë ta. Jo, ja, ja është balavacun luft me kanë, me ata armisë të tina. Andaj, thëtë Allah u te bare kjo të ala, kjo është rruga ime. E Allah u dhe pengamberit alej salat e zam, ndjek në ata, walatet tebi usubull, dhe mos i ndjekni rrugët. Shiko si e ka po vëzër të pashmangshme. O rrugën e ti, o rrugët. Kjo është ideja këti ajeti vëzër. Nëse njeri ju nuk i ndjek gjurëmët e pengamberit tonë, Muhammedit sallallahu alej sallem, nuk mundet mi ikni meseleje. Pa tjetër ka me rëshit me një prej dalaleteve, qofti largët, qofti afërt, para, pak në dalalet, apo shumë, varsi sa ka ikni Muhammed alayhi salatu wasalam, s'ka mundësi. Shpëtimi ku është? Kapja për litarin e librit Allahu te bareke ve teala dhe shpjegimeve të Muhammedit sallallahu alayhi wasallam. Adatat Allahu te bareke ve teala,
Wala tattabi usubul fatafarraqa bikum an sabili. Nëse nuk e ndjekni rrugën e Zotit dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë do t'ju përçajnë rrugët e tjera. Shikoj që janë përçave zërta. Më herë thanë veç jehudit hin krishter, hin xhennet. Krishter thanë veç krishter do të hin xhennet. Pasi Allahu xhallahu na tregoi se mbrana tyre ka përçare shumëta. Mbrana jehudive vëllazër, 71 grupe. Çdo grup i thot tjetrës të si në xhennet. Mbrana krishterëve, prej 72 grupeve, çdo grup i thot tjetrës të si në xhennet. Pra janë dorë për shembull jehudi 71 grupe. Çdo grup i thot tjetrës apo një anë i thot 70-ve. Kjo tjetra i thot 70 tjerave, kështu me radhë, rreth derisa cilët deri në fund, kështu edhe të krishterë i thot njëra tjetrës se sinin në xhennet. Allahu te bareke ve teala thot kjo ka ndodhur dhe do të ndodh me juve. Si më shpëtu vëllazër? Wa hum yatluna al-kitab. Duhet më kthi në libër me kuptimin e pejgamberit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. A dhe kanë dhjetarët si kuptohet fjalë Allahu te bareke ve teala wa hum yatluna al-kitab? Kan thon wavi që ton këtë ajet është hal, gjendje. Pra ata u përçan dhe halli i tyre ishte se librin e kishin me veti. Qudia dhe zërku është, kur hup njani pa hart, a njani me hart? Cëli jam maj quditëshën për neve? Njani ka pas hartën me veti, unë ishë për një rrug edhe ka hup. Dhe njani s'ka hart edhe ka hup. Neve e kuptojma që ka hup pa hart, s'ka navigacion, apo s'ka udheqës, udhërëfys. Po Allahu gjellohet dhe hum jetlu në kitab, dhe ata e lexojnë librin. Por si janë verbue me ranë gabim të lexu librin, andë shiko sa e rrezikshme dhe çështja e nefsit, që aty e ka ajeti nuk e shef. A than sahabët kur vdish Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, shiko vetë se kur goditet njëri nefs, e humbet çka e di, e humbet çka e ka besuar me vite, nuk i kujtohet. Për shembull, Omar Khattabi kur vdish Muhamedi sallallahu alajhi wasallam u godit kët Medinë u godit. Qështa Enes ibn Malik nuk ka pas ditë matë ersume si sa kur ka vdikë Muhamedi a.s. Se njëri vëzër nuk o veç informacion, aparat informatash, por është edhe nefs i cili ka emocion, ka lajthitje. Tani që ka ndodhi kur vdikë Muhamedi a.s. Omer Khattabi u godit, tha, kush thot ka vdikë Muhamedi a.s. unë ekzekutoj ata. Kjo reagim nefsor, Nuk reagim ilmi. Kush reagoj më smirë të vlezër? Ebu Bekër e Siddiku. Tha, o skot ja Omar, ull, si du dit. So që ashtu? Vlezër nuk ka, dikush të këshyre be që thaj, sa i fort. Nga se dikush për shimu e shikon gjendin emocionale. Samir ka thonë, ke ka dash ma shumë Muhammed a.s. Nuk ka e vërdet, Ebu Bekër ka dash ma shumë Muhammed a.s. Aja kam lu ftyrën i funit. Dhe më fund, ka dali qëjtë, ka thonë, e ka lexu një ajet nga surja Ali Imran. Apo, wa ma Muhammedun illa rasulun, qad khalet min qablihi rrusul, Muhammedi nuk është pos pejgamber, edhe para ti ka pos pejgamber. E fe immat, au kutilen, kaleptum ala aqabikum, a nëse vdes, apo vritet, a du talini ju fejnë Muhammedi s.a.s. Pasaj Allahu Gjellera vazhdan se kush e le fejnë e Allahu të barë kjo e tala, nuk i ban dam Allahu të i ban dam me dvetës. Shka thënë sahabët, për i të në Omeri, ta subhanë Allah, këta jetë e kena ditëna. Shiko, këta jetë e kemi ditëna, se këj nuk ka zbrit qatë ditë, kukri Muhammed e samë ka vdej, kur ka zbrit shumë më herë. E pse nuk ju kujtu? Nga se, ta dish në vendin e vetë, cilja jetë vjenë, cilje ka radhën tani, kjo është ilm për te jasaj shka e dihivs, për te jasaj shka ti e ledzon. Andë dhe thëtë Allahu të bare kjo e tala, ata u bën qafira ndër mjetë vetin logari, pra e shpallë njëri tjetën qafira jahudi dhe krishterët, qudia nuk o këtu, se edhe Arab kanë thanë për krejt me letët këtë batil janë. Wa hum jetë lu në lkitab, librin e ledzojt, sigur që neve thejme sot për gjenjën e muslimanve, nuk është qudi për qarja, qudi e se Kur'anin e kemi me veti. Nuk është qudi për qarja, është qudi se Kur'anin e kemi me veti. Në cilin vend dhe zë nuk ka Kur'an sot? Në cilin? Po e këtësojnë disa pjesë të tokave të Zotit, si në pjesë ku janë më komuniste, po edhe atje ka musliman, të cilat vuajnë
në lëshme Allahun të barëke vëtën që Allahu të dihma dhe të përkra ata dhe zullum qartë të tërë Allahu të shpartalon dërmet veti. Mirë po, edhe atje egziston Kur'ani, dhe zërë, edhe atje egziston Kur'ani. Andaj për nga mirë alej salat e shram tha, dhe jetë khulen në hadhe lë emër, do të hyje kjo qështje në shpi prej loqit, në shtëpi prej tendave, shtëpi prej lëkurave, ku linë djeli do të hyje qështja ime. Pra do të hyje libri Allahu të barëke vëtala. Atër pëse ndohë dhe përqarja? Se egziston nefs të kënjërzit, nuk i binder Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra lexojnë Kur'anin me tekët e tyre, me çejfët e tyre. Andaj Allahu te bareke ve teala tha wa hum yatluna el kitab, wa hum yatluna el kitab. Tani jetë edhe një meselë tjetër e cila ka të bëjë me këtë ajet. Pse Allahu gjithashtu po na tregon se ata ndërmjet veti janë shpallë kafira? Ata ndërmjet veti janë shpallë kafira. Pse na tregon Allahu gjithashtu se ata kanë thonë për njëri tjetrin, a këta janë qafira, dhe këta tjetë kanë thonë, ja këta janë qafira? Kanë thonë djetarët, sepse nëse njëri ju e kupton se ku është piknisja e dikujna, nuk quditet më me fjalet. Kjoja jetë e paracet qartë pse kanë thonë veç në ahinë në gjennet. Allahu gjelona jeti 113 në thot neve, ata se kanë veç me ju, o musliman. Pra ata përshime e kepa rrezik radikalizmi. Po me dit ju vëllezër, tani nuk është koha ose mundësia dhe hapësira, sa ata janë radikal dhe ekstrem në ballafaqimin me njerëz, njeriu tërçehet nga lëkura. S'mund të besoj se ekziston librat e tyre. Me i pa tekstet e atyre, se si ata i trajtojnë njerëzit vëllezër, njeriu çuditet. Shemë jo di dhe zërkit njës të logaritin gomar. Kit gomar të gjem. Allah i ka kriju gomar në pamjet njerit që më pas në malet shërbimin. Apo? Kështu e ka në për libret të tjere, të shpifura, normal. Dhe të tjerët, këta të tjerët, e kësë mëra. Mirë po dhe zërat të sulmin gjithmon e bojnë, këta. Që ti gjithmon t'jesh pran mbrojtjes dhe justifikimi të veprave tua. Andë Allah u gjelluar në thot neve. Than jehudit, krishterët janë qafira. Dhe than të krishterët, jehudit janë qafira. Kur kush e u ka të dhëmë dhe zërë këta? Asa ta nuk dalin me të regu këta. Për Allahu të barë kjo talë neve në të regon shumë prej brendësive të tëre. Në surën el hashër, nga se ka edhe ajetit të ndryshme, dhe se të paraqesin, sa ata sa kanë armicin dërmjet veti. Në surën el hashër, Allahu gjela thotë kështu, tahsebuhum gjemian wa kulubuhum shetta. Ti menon ato bashk, ama ata mrena kanë shumë luft. Ata mrena kanë shumë luft. Ekziston e sot, lezer. Një përëndori e kërsnon me bomb bërthamore përëndorin tjetër. Dhe në përmjet kërsnimeve i mbajnë ato diplomaci. Apo mirën vetë me atë gjuën, mirë pa jo është një loj lufte, e cila shpesh herë ju del pi kontroli, që ju ka dal luftën e parë dhe ditë botërori ju ka dal pi kontroli, dhe me miliona njerëz janë vrarë. Apo pse vëllezër, ka kanë dal ato luftrat? Nga se kjo palë nuk e njef këtë palë valide, dhe kjo palë nuk e njef këtë palë valide. Mirë po, në shpesh herë në qëndrim dhe i muslimanëm janë të unifikuar, e që zëndodh e njëta fatkecish tek muslimanëm. Andaj Allahu gjelluala ne e tregon neve se si mendoj një hudit për krishterët, dhe si mendojnë krishterët për jehudit, që neve të nalecohet se ata se kanë veç me neve. Ata nuk e kanë veç me neve. Andaj kur thanë në fjalët e tyre se në veç na hinë në gjennet, veç krishterët dhe veç jehudit, ata nuk e kanë veç kundër muslimane, por e kanë kundër çdo kujna i cili nuk mendon si ata. Dhe kjo është tabiati i insanit. Gjithashtu të Allahu te bareke ve teala në vazhdim, kedhalike qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kështu kanë thonë edhe ata të cilët nuk din si fjale e tyre. Kush janë ata të cilët nuk din? Kanë thonë shumica komentatorve, arabët. Arabët s'kanë pas liber, s'kanë pas fe ku janë përkacu përveç të Ibrahimi a.s. Arabët kanë thonë, jehudit janë qafira, krishtert janë qafira, edhe Muhammed a.s. i kanë thonë qafir. Nga se arabët i thonë qafir dhe kujt i cili ka shpiv diqka, e ka thonë pa vërtetën, andaj i kanë thonë sahir, i kanë thonë sihirbaz, i kanë thonë i qmendur, kelevrit.
është rasti i njohur, i plot për atë njerëz, kanë ardhur me shëru Muhammedin alayhis salatu sallam, çish na vin plot njerëz duhet me të shëru se keni vrit dhe të kanë smuë, apo njëri për shembull kur fillon me shkuën xhami dhe mu drejtuar njerëz e llogaritin si një lloj çmendurie e cila e ka kapluar. Kështu i ka ndodhur Muhammedit alayhis salatu sallam. Fat Allahu te bareke ve teala, alladhina ya'lamuna mithla qawlihim, alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kështu një si yhudit që janë për lanë mes vetit, me krishterët, dhe krishterët me yhudit, kështu arab kanë thënë për krejt. Kështu arab kanë thënë për të gjithë. Fallahu yahkumu bainahum. Allahu do të gjykon mes tyre. Kur? Yawm al-qiyamah. Ky ajet lëzër, ky ajet, Ibn Hazmi, rahimehullah, hoxha i Spanjës i madhe, lëndelusi, Ali Ibn Hazm, ka shujt një liber ku e ka qujt shumë prej kaptinave, kaptina e qëtsis dhe rehatis, kaptina e si me largu brengën. Krejt libri silët rëthi ajetit, Fallahu jahkumu bejnehum jaume l'kijameti fi ma kanu fihi e khtelifun. Ta një shikov dhe zërë, Allahu Gjellora thash, këto histori nuk ne i ka të regu pos që na me mor i bret, mësim, dhe me u qecu prej disa sulmeve të cilat realisht janë të fabrikume, nuk janë të vërtejta që shtu që shtuën. Pra sulmen dhe i muslimanve, sulmen dhe i të vërtejtave, nuk janë dhe zërë që shtu që shmendo, që shë ata i plasojnë. Apo, po këte janë të mirë menagjume, të mirë administrume, diku që i synon ato. Qa mendoni dhe zërë? Kur neve në për portale, në për gazeta, në vazhdimësi, në nxjerrin ligësia dhe flitësira, kjo rastësisht del aty? Rastësisht? Që vetë kompjuteri e ka nxjerr? Jo, dhe dikush i ri pas asoj. Dikush e menaxhon me kriju një mendësi, dikush dëshiron me kriju një opinion të njerëzit. Apo? Për nuk ka rastësi dhe zë këtë dunjo. Thetë Allahu te bareke ve teala, Fallahu jahkumu bejnehum. Kjo ajet, dhe disa djetare kanë qujtë, ajeti rahatis. A sa këna nevojna për rahati, për qëtësi, nga se në munges të rahati s'ka të mendu me të qetë. Kër njëri ju e ka kokën në nëzet, qka tha për nga mbire alej salatu selam, mos gjikoje njani pi juve, kur është nervoz. As biznis, as trekti, as martes, e as i miri keq, as ja ka qilu, që ja ka qilu, tu konë nervoz. Pse? Se nervozat nëzhej dhe e mblokon menjët. Nuk shemë. Ti e shemë që atë zarmin tamë për para që të nëzhej truri. Kur qëtësosh, ndryshojnë meselet. Kur qëtësosh, ndryshojnë meselet. E ki po njëri kura nervoz, për shemë, kujton që mundet me hangër si kafshat njërzimin. Ama nuk o që është, se s'ka që është takat. Po i bëhë të zi për para dhe me ndonë se kejtë është ndorën e tina. Thëtë Allahu te bareke ve teala, Fallahu jahkumu bejnehum jaume l'qiyama. Allahu do të gjikon në mesin e tyre ditën e kiametit për të gjitha gjërat për të cilat kanë pasë mos marveshje. Shiko dhe zër, djetare kanë qytë këta jet, neve do të citojmë dhe një fjallë të Shekhru Samë të Imijës në fund për ta rëmbullaksu këta jet. Njëriju shpeshar mendon dhe hamendëson dhe para gjikon se nëse une kam argumentin me veti, ajet, hadith, apo prov, praktike, se une me zotrimin argumentit e, pra, e sulmoj atë shumë khasmi sa i moska takat. A është kjo e vërtet? Nuk e vërtet, lezë. Allahu u gjelorën këtë dunja nuk e pret meselën që të khasmi mosket më të shka me të thonë të je. Jaj, do të shpiv diqka që ti gjithë mund kime pas nevoj me aboni demand. A kuptohë, lezë? Pra gjithmonë në njerëzim do të ketë. Andaj shikoni, për shembull, në histori ka pas mendime dhe në të ardhmen do të ketë mendime. Në bashkëkohorën ka mendime. E kështu vëllai zhvillohen mendimet dhe ecin dhe marrin kallëpe të ndryshme. A ekziston mundësia, vëllazër, që njeriu ças me pas argumente, ças me pas fakte, me impost hasmin nuk ekziston. Sikur të kishte ekzistuar i shkon Muhamedi alayhis salatu wassalam. Po, vëzër, sikur të kish ekzistuar asi argumenti, ato ekzistojnë, po në pranimin nuk janë të tila. Muhamedi a.s. i kish më poshtë të gjithë, s'kish pas më kur kush më që me thamë, po shkeni të folë mu, ku kriki muhabet, ka orë Muhamedi a.s. me Kur'an, me sunet, u kri muhabet. Jo, me gjithë pranin e ti, në kohën e ti,
pas kohës së ti. Gjithmonë ka me thonë dikush, jo nuk është ashtu, ja gabim ma kjo, do të shpifi njerëzit. Kur vendosë dhe zër via, prerëse, ndarëse, gjikata më e madhe, jo me lë kjama, ditin e kjamet. Andaj zban me ngut. Shpesher për shembol, djetar ka vendosë kaptina dhe zër, Ibn Abdul Berr, Jusuf Ibn Abdul Berr, imami Ispanjës, prej muslimanve të mdoj, të muslimanve të cilat ka shkryt libra të mdoja për muslimanat, e ka një libër Gjemi Ubejeni për mbledhje e sëqarimit vlerës së ilmit. Qa ilmi? Aty e ka një kaptin me kanë duhet me polemizu. Do njëherë, se polemika dhe zërët takat, energji, të dush me zbrazë energji, për të mposht khasmin. Pra, njëri ju pëse diskuton me dikan, për me ka zërë që kjo taman, që kjo nuk o taman, në regull. Me kanë e polemizu, dhe zërë, kanë vënu kushte. Kanë më në kushte. E para, ka thonë, të shikosh të kundërstari sinceritet dhe besnikri në kërkimit e të vërtetës. Shemë një vend thotë, unë du më polemizue. Nëse ti e shef, saj nuk oj sincer, se ka për një me. A ki nevoj të me hargju energjime ta? Jo, dhe zërë, se koha jote, zamani jote, hapsira jote, jeta jote ka vlerë. A se herë që të vjene ka njani me thonë, unë du më polemizue, ti ki vak me polemizume ta? Erë një njëri të Imam Maliku, rahimahullah, Imam Maliku, imam i Medinës, dhe i tha, hoqë, du me polemizu me tije. Tha, unë nuk du me ti me polemizu. Tha, pësis do me polemizu? Nëse polemika normal është, ka dhejtë të tonën e temër, dhe tash kena me bo diskutim na. Tha, pëse unë e atë qka e besojnë në kam bindje, unë e Kur'anin, haditin së ndroj me kur gjon. Tha, ti, si du shme polemizu, gjeni një qiftin tanë, tu ditë kini hinje shqibeve, polemizoni. Apo, tash, çdo njëri tash i ka hinë shipe, hajde hoxha na polemizojnë, apo? Nuk ka mundësi, hoxha nuk dyshon atash ka e beson. Se herë që dikush kapët nga dyshimit, hajde na tash për shditi këna me këshirë, ki Kurana, a haka jo? A çdo ditë që ka tale ka një njeri, a sa ka në bota njerëzi, na këna me rishirtue vërtëcine Kuranit, s'ka mundësi, lezer. Po, egziston mundësia një njeri, pro është e lipë të vërtetën, ne shojmë alametet e ajë, së është i sinqertë, është besnik në kërkimin e ti, ju kanë hi disa për i lëkundjeve, themi s'ka problem. Mujna me diskutue. Prej alameteve dhe shenjeve tjera që i kanë kërku djetarë për me polemizu cilë ashtë, më kanë në nivel të kuptimit s'paku barabar. S'paku barabar. Shemull, shumë prej djetarëve kanë hasë në këtë polemik, ka arë njeri për shemull, hoxha 50 vjetë i kanë ilmë, hajde polemizojna. Kam janë niski me këta? Që njënit vjen klesa parë, lezër. Zonë klesa parë, një 50 vjeqarit, do të ndu me polemizu me ti. Katë janë nisë e ki? Thështi, a mi jam su njërë shkrojnë dhe ti? A mi ka du që ishë folët? A mi ka du shka do me thonë, për shemë, e për gjithë veçanë? Kjo, shemë, du të mja ka du historijëm, shemë, ku Afrika? A ti e në du të mja ka du ku Afrika, ku Azia, ku Evropa, ku a kishtet, ku i kanë lidhjet, eksumerat. A ti pra, ti tu polemizu, du shmidhan informatet që ajë mu polemizu e. Vezër, kjo shpesh ndohet për shemë, të njerëzve. Ajë polemizojna, pse unë i di argumentet. Ska mund cilë, vezër. Nga se ka një grumbull informacionës, ti nëse nuk i zotnon ato, nuk i mund cime polemizu. Kur kam polemizu, vezër, djetarë? Kam polemizu, për shemë, muhaddith me muhaddith. Njohës i hadithit me njohës i hadithit. Kam polemizu për një hadith. Kje një Bukhariun, Muslimin, Ebu Dawudin, Nesaiun, Ibn Mazin, Ahmedin. Këtë këtë rinjë, Bukhariun, Muslimin, Ebu Dawudin, Nesaiun, Ibn Mazin. Këtë njëf, i njëf rukë, i njëf njerëzit, janë në halë të një njëri. Një njëri, a i besu që ma në ka. Këtë në ju ka, i me polimizu. Këto janë në halë të një njëri veç, për një hadith. A, që ki njëri, a transmiton hadith, cakta jo. Këtë në ju ka, i jo, vëzër. Po njëni përshemë, veç vjenë, thot, bere unë të ka të qysh është kjo. U çish kim mundi me kallëzës, ja duke di kush e ka nxjerr këtë hadith. A ka vjen këtë hadith. Kjo ka meselë zinxhir kjo është meselë shumë e madhe. Ata dietar kanë thënë kjo është për madhrimin e ilmit. Dhe Allahu xhallahu ka thënë Kur'an, "Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah." Shpesh har duhet ti prem disa prej meseleve ti atçka ti e beson, që jo hak. Mos prit hasmi me çu flamurin e bardh. U kry, ti mire ki unë e kam gabim. Jo, dhe, nuk egzistion kënë histori. Shekhu l'Islamu të imi, rahimahullah, kur ka polimizu vëzër, dhe neve thamë që duhet flasën për historinë e tina, kur ta gjejmë hapsiren, thot Imam El-Bezari,
dhe Imam Ibn Rajab al-Hanbali, dhe Imam al-Dhahabi, dhe Ibn Kathiri, kur e kanë përshkruajtur historinë e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cili ka jetuar në Damas dhe ka lindur në Harran, thot nuk ka polemizuar Ibn Taymiyyah rahimahullah në një mezhlis, vetëm se këto xhallart janë nënshtruar atina me gjithë sultanin. Kanë thonë kë ka tamam. S'kam pas çkam i thon. Dhe Ibn Taymiyyah vetë për veten e vet ka thonë. Dhe unë sa herë kur foli me juve drejt për drejt, ju e pranoni se unë kam mirë. Pasa kur kanë shkuë anash, ja dhe se ka bashmir. Shiko vëzër, kur akon gjallë, se her i kanë thonë mire kje. Së në kanë mujtë me e më poshtë. O që ka ndodhë? Kur ka vdek, e shajnë. Apo, ka vëzër, sot libra të shkruara në ofendimin e tina. Që e më thë, ka vërë, mas interesant da, për që e më thë, që i kanë thonë, e Shekhu Lislamu të imi o gjahil. Ka pas i bëndimia khasmi, që kanë polemizurët me sejnëve. Po s'ka pas qasi të të shmejnë dhe mi thonë kjo gjahil. Po kanë thonë kjo qatë shumë di, po i ka shtremu me kajst. Shemull, kjo tamam, kuptohet shtu. Ama për shemull t'i dhush gjahil një njëri t'i cili i ka shujt 400 libra vëllime. Ama eksiston, sot dhe zërë eksiston, sot dunjo eksiston, sot gjallë që ka janë, që shkrujnë për rrjetet sociale, thonë, e bëndimia për shemull, qka u ka me një gjahil u kanë? S'ka ditë kur gjo. Ka për të dhe thonë se di Kuranin aj, s'di me lezu Kuran. Dhe zërë, kjo qka argumenton? Se njerëzve së një undalë gojen. Së një ndalë. Muhammed Aleyhi Salatu Selam erdhë njëri ju mëj mirë i njërzimit, të cine kishte zhjetë Allahu të barë kjo vëtëala, që ishtë nga Ademi Aleyhi Salatu Selam, se kjo do tjetë vule për nga mbërve. Pite Ademi, derit e Isau Aleyhi Salatu Selam, gjdo për nga mbërve Allahu i ka thonë, shartë të kia, i beson Muhammedit Aleyhi Salatu Selam, ka thonë po, gjdo për nga mbërve ka thonë po, i beson Muhammedit Aleyhi Salatu Selam, dhe vjen dikush e shana ta, e ofendon ata, thot se ka ta manaj. Andaj, fjallë Allahu të barë kjo vëtë ala, fallahu jahkumu bejnehum jo me l'kijame, Allahu gjikon mes tëre ditën e kiametit, në mos marveshit e tëre, neve kjo ajet në emson, se neve duhet të kërkojmë të vërtetën, duhet të imsojmë argumentet, duhet të legjojmë Kur'anit, duhet të shqyrtojna se si kuptohet, të hullumtojna se si kuptohet, por kur ti të bindër se kjo hak, mos mendo se kundrështarje e qonë flamurin e bardh, u kry, ti mire kje. Nëse kënjarë kështu na e perceptojna, apo kështu e perceptojna, se une si të foli me dikana, aj kry, aj mo, kur shqipe si heja tina? Ska mund si jo, njëri lezën Kur'anin dhe prapi hi shqipja. Ma një ka pas për njëzë dhe të lezën Kur'anin ka hi shqipja. Që që ka ndodhë në kone, amër në Khattabi, njani ka lezën Kur'anin, ka do në këshire kja jet, këshire ki tjetri, po kontradiktohën. Si kur thëmë plëta, po, kja jet me këta jet, po kontradiktohën. Herë të thotë shtu, herë ashtu. Pra njëri ju nuk do ndalë polemikin e ti, nuk e ndalë diskutimin e ti. Njëri ju për nga natyre e ti, kudrat e she polemikën. E këni pa është një loj knatësie dhe psikologët e vërtetojnë këta, se njëri ju ka një loj knatësie kër i thot dikujt gabim e kije. Ka një loj knatësie kër e këshilon dikam. Se këshila është e përsi. A është këshila e përsi? O vla, po të këshiloj. Dhe me kënës jam qashtu shka ki bo ti. Në kun jam ai çaj i miri, që domon ti ai. Ktu është një lloj krenacie, andaj shpesh njerëzit e gjejnë që kënaqen me këtë gjëra, me të kritikue, me të vendos para situatave të cikletshme. Pse? Sepse është vetë krenaci kjo. Allahu te bareke ve teala thot në Kur'an, "Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah." Polemikat, diskutimet, armiqësitë, përplasjet, ku do të rregullohen të gjitha? Në Kiamet. Kur ta boj Allahu xhela Kiametin, Allahu gjelua, mirë po, djetarë kanë thonë, fallahu jahkumu, në akhirat nuk ka veç mi thonë, ti mire ki pas, ti gabim, jo. Mire ki pas, shpërblimin. Gabim e ki pas, dëshkimin. Kjo rreziku i akhiretit. Neve që kanë angelët, dhe zërë, studimi me sinceritet. Vëzhgimi, dashuria ndajtë vërtetës, me lutë Allahun të barë kjo vëtala, që Allahun me në mundësu me e pa të vërtetën. E pasi ta shifsh, s'ke nevoj me po polemika. Se nuk ta pranoj njërzit. Si ja kanë pranu matë mirëve se ty. Dhe ata janë pengamberët. Dhe ata janë pengamberët. Tho që i khul islami u të imije në përmledhen e fetfave të ti, vëllimi 12, faqe 114, tho që i khul islami u të imije dhe me këta e përfundora, fe inne këthira min nisa in nas, sebebu hu elfadhum mujmeletun mubtedaa. Thot, shumë prej mos marrëveshjeve të njërzve. Mone men, kjo është rezumeja e polemikave dhe diskutimeve të njerëzve. Thot, shumë prej polemikave dhe mosmarrëveshjeve të njerëzve
është sebepi këtyre polemikave shprehjet e përgjithshme të shpifura. Çka ishte njerëzit vëllezër me polemizu? Shprehjet e përgjithshme, të cilat janë me shumë kuptime, dhe njeriu nuk e di çka ka dashur me thënë. A keni pa njerëz të diskutu se dielli o diell? Ska kësi diskutimi? Dielli që diet është emër i veçantë me një kuptim, dhe njerëzit nuk ishat të diskutu rreth kësajla. Po, mune me diskutu sa alarkësia mes tokës, kjo ma betë se dina ta. Por, që o dielë, s'ka mundësi. Mirë po, shumë prej polemikave dhe tëtë që i khullu islamën të imije, ndodhin nga shprejet e përgjithshme. Nga shprejet e përgjithshme. Ue me anim mushtebihetin dhe do me thanje të mjegulluara. Që ka, shpesher, ju mungoj njerëzve qartësimi i plot, qartësimi i prerë. Dhe kjo pasaj shkakton mjegullira. Dhe për plasja, andaj Allahu te bareke ve teala e cilsoj librin e ti, Kitabun Mubin, libër i qartë. Nuk ka në Kur'an s'po di çka po lip kë. Di çka po lip. Më adhuru Allahun, më bind ati, më bind Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe më smia diskutua ati asnjë fjalë. A ka këtu paqartësi? S'ka paqartësi. Po dikush për shembull, për paqartësisë për shembull, nuk e di njëri çka lipaj. Ata kjo edhe e huton, ata Allahu te bareke ve teala kur i ka përmend i dhujtarët ka thonë dhe ata janë mutashakisun. Janë të kanë turbulenca, se një krijetar ia lip kështu, tjetër krijetar ia lip kështu. E Allahu xhallahu është një. Kërkesat e tij janë, ata shikon muslimani kur e zbaton fein Allahu te bareke ve teala ka qetësi. Se ka një Zot. Kur jeton jahiliet, kur jeton në ignorancë, njeriu s'di ata kënaqen herë babën, ani herë nonën. A njerë fëmijën, a njerë grujën, a njerë shokin, a i shoki tjetër, dosti tjetër. I mbledhën plët dëshira, të e knatë që ketë ki i dhënot ki. Dhe njëri ju donë me mu të shakis dhe me dhënë, për plazët herë të ki, herë të ki. Kur njëri ju të ndështrojët Allahu të barë kjo e tjala, s'ka më kësi gjëra. E ka sinu njërin dhe nuk i intereson ma shumë. A në e gjenë që të cijen të kaj. Njëriju nuk ka mundësi me gjithë qëtësi dërsa dimitit Allahu të barëke vë të ala. Thotë Shekhu Lusam të imi, hatta të gjithë rëgjulejni, jetë khasamani, jetë adajani, ala itlaki elfadhin vë nëfiha, vë lausu ila kullu minhuma amma ala ba kalahu, lem jetë sawarhu. Shiko kjo shumë rëndësi. Thotë Shekhu Lusam të imi, ti mund mi gjithë dy njerëzi, armitsohën, polemizojnë dhe bonë khasmi, në përdorimin e disa shprejhjeve, apo mohimin e tëre, njëri thot, a po, a jo, a e pranon, a se pranon, a e miraton, a se miraton. Thot që i khullu islamet i mije, tu dit mi vet, qka i një të thonë se di? Këtë do të shpesh, me zërë, dy njerëz i polemizojnë, që ka thonë Allahu te bareke ve teala, thanë jehudit për krishter, thanë krishter për jehudit, mi nalë të dit, kada, qka i të thonë ti? Ti qka i të thonë? Aj, s'munët me të vërtetu kur se në të vratë shkruun, kush e beson Isau në gabim. Aski tjetër së në të vërdeton se kush e beson Musaj në gabim. Shpesha njëzit polimizojnë dhe ti me nalë. Kada, kada, qka jetë u thonë? Hajtë zbërthaje, qarë zbërthaje. Cile është argumenti kësojna? Se di, thotë që e kërësëm të mje? As surën se ka bile. Thotë, fadlen an enja arife delile. A e leje mo argumentin me dit. Shpesha e zë njëri një abzor për diçka. E më funi thua, vla, bërë argumentin. Dijet kjo mesele. Po Allah, po që për shkak dijet njerëzit jetojnë për mu dit. Po be më argumentin. Se argumenti e banë ditshme. Jo pse ti po thue. Apo qka e dalon një mesele prej të vërtetës dhe të pa të vërtetës? Fakti. A është fakti. Jo që une po tham. Andaj Shekhu Lusamet e Imije për shembull, kur e kanë pyt a Ahmedi, a Ebu Hanifja, a Shafiju, a Maliku. Qështë është përgjith? Një përgjith e shumë të mrekullush me Shekhu Lusamet e Imije që ka tham, fe inë el haqqa ma arufun kable e njule duha ula. Hak ju njofë para se mu linda ta. A e kanë dit njërës vërtetën para se mu linda Ebu Hanifja? Po. Para se mu linda Maliku? Po. Para se mu linda Ahmedi, a e kanë dit njërës të cilë anë feja Zotit? Po. A dhe kjo është vëzër sa për me, jo që aj i nënçmona të hasha. A i madhronë mas shumë ti. Ska madhruës dhe ulemave, si Shejhul Islamu të imije. Por njërësve dënë pak mja u këthjel trunin. Se e vërteta është, në fakte, jo pëse ka thonë Ebu Hanifja. Në fakte, jo pëse ka thonë Ahmedi. Cili o fakti, argumenti. Tho Shejhul Islamu të imije. Walau arafe delilehu, lem jelzem enne men khalefehu jekunu muhti en. Thot edhe nëse e di delilin, argumentin, nuk nën kupton se kundërshtari i ti është gabim. Por shembull,
shumica e hasmërive që ka ndodhë me krishterë dhe jodive, cila ka qenë edhe ki kur ka folë diqka, edhe ki kur ka folë diqka, kia ka qëllun diqka dhe kia ka qëllun diqka. Cila është ajo? Jehudit, ku ja kanë qëllu? Ja kanë qëllu në mohimin e disa për shirkjateve të krishterve. Krishter, ku ja kanë qëllu të jehudit? Të akuza që ja kanë bo jehudit për nga mberve. Tu dit ja qëllu në këtë diqka. Ama dhe tu dit ja kanë, e kanë një pjesë të vërtetë. Cila është ajo? Musa jo hak, jehudit këm gullin këtu. Në thejna, po, qështu. Krishter dhojnë Isa o hak, në thejna, qështu. Apo, a është Isa për nga mberve? Po, qështu. Tho që e këllisa më të mije, edhe nëse e di argumentin, shumë, nëse ti e di një argument, kë nuk i bje se kundërshtari gjithmonë e ka gabim. Kjo është meselja shumë, shumë e ka klavit. Thot, beli e kunu fi qaulihi në umin e sawab, ve kad je kunu hadha musibe min vejhin, ve hadha musibe min vejhin, ve kad je kunu sawabu fi qaulin thalit. Dhe me këta përfundojna, tho që e këllisa më të mije, mundet njani mi aqilu pak, tjetëri mi aqilu pak, a komplet e vërtet, a mukon, ketë komplet jashtë atë në dyve. Dy veta, e kemi këtu krishtar dhe jehudit, dy veta polemizojnë. Tha që e kërësëm të mija, ki mund mja qëllu pak, edhe ki mund mja qëllu pak. Ama komplet e vërtet, a mund më konë të asë njani për këtën e dyve, këtë komplet tjetër. Shikoni të një najet. Jehudit kanë thonë, krishtarët nuk janë në rrugë drejtë. Ne i themi, tamam. Krishtarët kanë thonë për jehudit, jehudit nuk janë në tamam. Ne i themi, qashtua. E ta, kush e ka tamam, fi kaulin thalith, komplet një mendim tjetër dhe ajo është, bela men esleme vajhehu lillahi wa hua muhsin, kush i bindet Allahut me islam, dhe ndjek Muhammedin alayhi salatu salam, pra komplet jashtë apre juve, as ju, as ti, as ti. Andat dhe zër, kjo ndodhe në mrejna umetit Muhammedin alayhi salatu salam, polimizojnë dhe njerëzi, pak kja qëllon, pak kja qëllon, tëre vërtejt akua, jashtë a komplet këtëre fjallëve. Jashta komplet këtëre fjale. Pasë dhëtë Allahu të barëke vë tala, wa man adhlemu mimmen mena mesajjit Allahi en judhkera fiha smuhu wasa fi kharabiha ulaike ma kane lahum en jetkhuluha illa khaifine lahum fit dunja khizjun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Dhëtë Allahu të barëke vë tala, ajetë në që në këndër mbëdhjet, e kush është më zulum qar sa a i cili pengon në gjamit e Allahut që të përmendet në to emri ti dhe vrapon në prishin e xhamive. Të tillët nuk ju takon që të hyjnë në xhami pos duke qenë të friksuar. Do ta shohim në legjëratën e ardhshme për çka është ky ajet, ku ka zbrit, cili është konteksti i kësaj herë. Thot Allahu te bareke ve teala, atyre do t'ju përket në dunja poshtërsim, ndërsa në ahiret një azab i madh. Kjo vazhdon konteksti i Allahu te bareke ve teala duke fol për një grup e cila vrapon dhe përgadit dhe planifikon dhe komploton rreth atyre të cilët e mbajnë të vërtetën dhe ndjekin të vërtetën Allahu te bareke ve teala. Këto ishin disa prej shpjegimeve të cilat pa të mundësi me i shkoqit, na lutim Allahun te bareke ve teala që Allahu xhelal xhelal na mundson me ndjek rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me ndjek rrugën e Allahu te bareke ve teala. Elushim Allahun te bareke ve teala që Zoti jon xhelal xhelalu mos ta bën prej devijuarve, mos ta bën prej të lajthiturve. Elushim Allahun subhanahu ve teala që Zoti jon xhelal xhelal ti ndriçon mendjet tona me Kur'an, ti ndriçon shpirtrat tona me Kur'an. Elushim Allahun subhanahu ve teala që Zoti jon xhelal xhelalu na mundson me bëj vepra të mira deri në frymë من فوندت اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.